Me 3 prill do të filloj gjykimi ndaj ish-krerëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi, Recep Selimi. Good morning everyone. Këtë datë të fillimit të procesit gjyqësore ka konfirmuar kryetari i trupit gjykues, Charles Smith, pasi paraprakisht pajtim për një gjë të tillë ka shfaqur mbrojtja e akuzuarve dhe zyra e prokurorit të specializuar. Në pjesën e fundit të konferencës përgatitore të së mërkurës, është bërë ditur se gjykimi fillon me deklaratën hyrëse të prokurorisë, e cila pritet të zgjasë deri në 5 orë. Fillon çështja me 3 prill në orën 9. Deklarata hyrëse ZPZ-s do të zgjasë jo më shumë se 5 orë, e përfaqësuesit të viktimave siç e that 45 minuta. Mbrojtjes së Thaçit do t'i duhen 3 orë, mbrojtjes së Selimit 1 orë maksimumi, mbrojtjes së Krasniqit 1 orë gjysmë dhe do të ketë edhe pyetjet e trupit gjykues. 45 minuta deklarata hyrëse e mbrojtjes së Veselit. Ju kërkojmë palëve që në deklaratat e tyre të shmangën deklaratave të natyrës politike. Duhet në ato deklarata të përqendrohen në çështje thelbësore që lidhen me prova dhe argumentet e tyre dhe të mos i përsërisin gjërat që i kanë thënë në dosjet paraprake. Në pjesën e parë të konferencës, zyra prokurorët e specializuar ka bërë të ditur se do të thërras mbi 300 dëshmitar. Aty ZPS ka deklaruar se nuk kanë ndërmend të zvogloj akuzat në këtë moment kohor, derisa ka shtuar se synon të paraqes provat lidhur me çdo vend të pretenduar krimi. Ndërsa trupi gjykues edhe njëherë ka shprehur shqetësimin lidhur me kohën që ka kërkuar prokuroria për çështjen e saj dhe që arrin deri në 700 orë. Mbrojtja ish-presidentit Hashim Thaçi Gregori Kioj ka thënë se kanë më mirë afaqe dëshmish, duke shtuar se prokuroria sinon të përfshijë të gjithë informacionin që ka dhe atë që një person mund të ketë mësuar nga palët e treta. Është një shqetësim serios për ne duke pasur parasysh që formulimi i kësaj çështje nga ZPS lidhur me mënyrën se si i mbrojnë të drejtat e klientëve, duke pasur kaq shumë informacione që nuk është theksuar, që nuk është vënë në duke se çfarë duhet të përqendruar në pyetjet tona. Ne po flasim për një çështje që është dy herë gjysmë më e madhe se ajo e Ratko Mladić apo Karaçić. Një gjë të tillë ka kërkuar edhe mbrojtja Kadri Veselit, avokati Ben Emerson. Një nga gjërat që ju mund të bëni si trup gjykues, mund ta keni parasysh të përdoni pra diskrecionin tuaj për këtë gjë, sepse vetë zgjatja është armike e drejtësisë, armike të drejtave të akuzuarve të mos mbahen të paraprakosura për t'i nënshtruar një përndjekje penale që është në mënyrë të paarsyeshme e gjatë. Për të drejtat të akuzuarve ka folur edhe mbrojtja Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit, për çka ka theksuar se ata kanë të drejtë në mundësinë që çështja e tyre të gjykohet brenda një kohe të arsyeshme. Akt akuza ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakup Krasniqit dhe Recep Selimit, lidhur me pretendimin për krime lufte, është konfirmuar me 26 tetor të vitit 2020, ndërsa në paraqitjet e tyre të para në dhomat e specializuara në Hagë, ata janë deklaruar të pafajshëm. Ata po qëndrojnë në paraburgim në Hagë prej nëntorit të vitit 2020.